Mirë se vini në kanalin e Tim Shkupit, zani Shqipi Kuranit në rubrikën Shkurte Shqip me Kuran. Rini deri në fund me zanin e Tim Shkupit dhe mos harroni të abononi në kanalin e ti, duke klikuar butonin subscribe dhe këmbanën për videot më të reja. Në fillim kam një njoftim transeshëm të shërbimit publik që unë duhet bërë. Unë nuk jam këshilltari juaj, nuk jam as doktor dhe popi juaj, as nuk kam kërkuar të kem fond prej interesimit tuaj. Gjithë shka në këtë video dokumentar është vetëm për qëllime informative, edukative, arkëtuese, për të ardhur deri te e vërteta. Gjithë shka që paraqes në dokumentaret e mija, në fond dhe referencë e kam Kuranin as zë tjetër. Në këtë hyrje dhe sharim të jashtëzakonshëm shumë dua të them mirë se vini në kanalin e Tim Shkupit. Unë jam Musa Lamallari dhe ju përshëndes të gjithë juve që ndjekni kanalin tim dhe përhapni informacionet që për herë të parë i paraqiten publikut shqiptar. Por një gjë mos e harroni. Abonimi juaj në kanalin tim, pëlqimi ose jo i këtij dokumentari, komenti juaj nuk ju kushton juve asgjë, por rrit algoritmin që ky kanal të arrijë vetë ju të shqiptarët që kanë interesim në lidhje me këto tema. Tani vazhdo. Njerëzit do të kenë shansin të shikojnë krijuesin e madh më të bukurin që ekziston. Inna Allahe Gjemilun ju hibbu Gjemal. Zoti është i bukur dhe e don të bukurin. Astaghfirullah, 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 70 herë. Kjo El Gjemil. Në shkollat e sekteve pagane të muslimanizmit e rëndisin si emër prej 99 emrave të Allahut është blasfemi, është të kundërshtim me konceptin e Kuranit. Me librin Kitab në lidhje me El Esmaul Husna, që ju kam kallëzuar në postatuset e mia në Facebook se kjo është shkollë e veçantë dhe është shumë shkollë e shtrenjtë. Gabimin më të madh që e bëjnë sektet pagane të muslimanizmit në lidhje me Esmaul Husna është ajo se i quajnë emrat e Allahut. Dërsa informacioni në Kur'an është se janë emra prej emrave më të bukur, janë aplikacione që janë në pronësi të Allahut të Gjithëmshëm. Në tërë Kur'anin, fraza El Esmaul Husna, emrat më të bukur përmendet 4 herë në 4 ajete. Në Araf ajeti 180, në Isra ajeti 110, në Taha ajeti 8 dhe në El Hasr ajeti 24. Si që e shihni, nuk përmendet si që u amësojnë Esmaullahul Husna. Me thënë, Esmaullahul Husna, emrat e bukur të Allahut, është gabim. Por me shitur des në emrat të numrit 99, emrat Allahut është si që thash më lartë blasfemi. Në numerologji, numrat 99, në gëmatrinë e thjeshtë angleze paraqitet Jupiteri. Disa libra që flasin për shoqëritë sekrete parashtojnë që loja FOGC, urdhri franco-masonik i shekullit të artë, do të njihet gjithashtu si loja 99. Deri sot, nuk e keni ditur, por sot kush e dëgjon zonin tim, me këto informacione, nuk ka ike. Ti mund bësh i noti, kur je neq, mendje madhë, por nuk ka ikje ty të erë informacioni,
kemi fazën të ajetin 180 al-Araf. Walillahi l-asmaul husna fad'uhu. Të Zotit janë emrat husna, emrat e bukur. Si që pëhsheni para kësoj, el-asma, kemi walillahi. Vavi është harfun atë lidhse dhe lami para është para fjallë dhe kemi emrin ilah Zotë. Dhe pas të e ke frazën, el-esme ul-husna, emrat më të bukën. Në jetin 110 të surës Al-Isra, ku përmendet idioma el-esme ul-husna, e kemi para me felehu. Felehu l-esme ul-husna. Fe është lise dhe hu është për emrë vetor që këthehet të Allahu, që në përkëthim i bie dhe të Allahut janë emrat më të bukër, janë në pronsin e ti. E jo se bëhet fjallë për emrat e Allahut, kini kujdes. Këtu lidhja është fe, kjo ka sekretin e vetë në përdorim të këtyra aplikacioneve në jetën e përditshme. Dhe dy herë tjera në ajetet e surës Taha dhe Hashr përmendet vetëm me lehu, lehu, lehu l-esma ul-husna. Këtë lehu me para fjallë dhe për emrat vëtore kini në posterin tim. Pra, të ti në pronsi të ti janë emrat aplikacionit më të bukra. Literatura e lindjes mesme, di, me ju shqitur qime leshi me kopje, por nuk ju bëh me kuptuar Kuranin fisnik, sepse ata vet nuk e kuptojnë. Tani kur e them këtë, kjo ju dhem disova, po jo, nuk u kemi thënë ne me marrë në dërmjetësa ju më u lidhë me Zotin. Ata që në lindin e mesme e kuptojnë Kuranin, ose kanë ikur nga vendet e tyre, ose ndiqen nga zëvënësit e dëgjavit njëtë, si që shohin andra qyllat tonë me tarbushra në kokë të sultan pekmezit, apo ky, mulla që miri nga Prishtina me bo Kosovën shtet islam me shijet të Iranit. Kremit të kjo Gjemil, Gjemil dhe Gjemal, që e përmend Elvis Noqi, estaghfirullah, e ka me të dëgjuar me të nime, ka një Elvis Noqi se është emër për emërave më të bukur, el-esma ul-husna, por nuk është, vetëm e menduar kështu është dashemi. Në fakt, shefat e vdekur, të coftë të Elvis Noqit, e kanë sajuar një narracion të libri i Muslim bin Haxhaxhit të një Nishapurit nga Irani. Dhe aty thuhet, kuptohet, me filona, pre filonave, fistekave dhe filonave, transmeton Abdullah ibn Mesudi të këtë thënë, ka thonë i dërguar i Allahut, nuk do të hyjnë në xhenet ai që zemrën e tij e ka, qoftë edhe një grimës me ndjemallësia, atëherë një prej të pranishve tha, njeriu ka dëshirë që rrobat dhe mbështjet e tij të jenë bukura. Dhe Resulullahu, profeti, tha, Allahu është i bukur dhe do të bukurën, kurse me ndjemallësia është mos mirënjohja ndaj Allahut dhe nënçmimi i njerëzve, muslimi. Gjemilun ju hipë të gjemal, Zoti është i bukur dhe e donë të bukrën. Kështu asërvojnë paganët e Nishapurit e Iranit në Shqiptari, por Muslim bin Haxhaxhi nuk ka qenë bashkohanik i Abdullah ibn Mesudit, asë nuk e ka por atë ndër një herë, pra më shkort Abdullah ibn Mesudit, por Muslim bin Haxhaxhi në betë dhe gajbë, sepse ka ardhur në dynjë diku më shumë se 150 vjetë pas vdekjes e Abdullah ibn Mesudit. Me thonë se El Gjemil është prej El Esmal Husna nuk bën hiq, është gabim i madhë, dhere që është gabim i madhë, por si gabim të futet në tunelin pa dritë. Por e do Allahut bukën, është shumë e logjikshme se e do, në konceptin e Perëndis nuk kuran e bukra është ha, sin, nun, e jo gjim, mim, lam. Një gjë tjetër nuk duhet të harrojmë. Tani, kusht dhe si i perceptone smalë husna me libra jashtë Kuranit, të disa sekte kjo El Gjemil nuk kësht e të disa është, mua nuk më intereson fare, por vetëm duat që them si sugestion. Se nuk lodheni të mësoni Kuranin për 23 vjetë rreshtë, e emër të Allah, por va ka pi sora mentë, me i marë si ndërmjeca ata që i kanë përbinjështruar kuptimet e fjalëve dhe ajeteve të Kuranit, me librat e Bagdadit, si që ju kam informuar për një emër të falsifikuar të dokumentari kur kam folë për rukje pjesa e parë. Një kohë gjatë mirën me
El Esmal Husna të punonit famlar. Jo me 99, si që amësojnë programet e kallëpeve të Bagdadit, ku disa prej tyre janë gabim të falsifikuara dhe të zakonshëm. Por sa herë që hulëm të Kur'anin famlar, emrat El Esmal Husna nuk guxoj i kufizoj me numra, se janë shumë. Për një prej tyre, që është gabim të qasja e sektove, kam shkrua në murin tim në Facebook, ja qëfar kam thonë aty. As Sabur, durimtari nuk është prej El Esmal Husna, emrat më të bukur. Tani e ka përdur profeti Muhammed për përëndin fjallën Gjim, Mim, La, është të lëgjekshme se jo, njëzë. Pra, që të mos ja pjesora men të një pagonit muslimanizmit, duhet në fund t'ju informoj se rënja e fjallës Gjim, Mim, Lam në Kur'an përmenet 11 herë në 7 format të ndryshme, si që për ishenin e dritarën dime. Në të gjitha këto ajete, në suret të ndryshme të Kur'anit famlartë, rënja e kësaj fjallë nuk është emër për emrave Esmal Husna, në ajetin 14 të surës El Araf, ati ku përmendet El Gjemelu në përkëthime këni deve, nuk do të hynë në gjennet, deri të përbiroj devja në përrimën e gjilpërës. Apo në ajetin 33 të surës El Mursalat, ka ennehu gjimaletën në sufrën, që a përkëthejnë si të ishin deve të verra. Në ajetin 6 të surës Nahl, velekum fiha gjemalun, duhet shpjegim i veçant, këtohet, nësë më përmëton koha. Rënja e fjallës Gjim, Mim, Lam, vjen edhe në formën El Gjemile, me idiomën Fasfahi Safh El Gjemile. Në jetin 85 të surës El Hijr, që ka kuptimin për ta zgjëruar njeriu mirësinë e tij me qëndrueshmëri të lartë durim. Në jetin 32 të surës El Furkan, rënja e fjallës Gjim, Mim, Lam, vjen si gjumle, që e ka kuptimin fjali, por këtu në këtë ajet ka ardhur me idiomë Gjumletun wahide. Bëhet fjallë për Kur'anin, në fakt kur informohemi për qafira që kanë gërpytje pëse Kur'anin nuk ka ardhë si i tërë për një herë. Dy herë në surën Jusuf, në jetin 18-83 ke me frazën Fesabërën gjemil, që e përkëthejnë sabri durimi është mirë. Katër herë në surën El Ahzab, ajetin 28-49, gjemilen, se rëhen gjemilen, që bëhet fjallë për mirë. E mira vjen nga dalë dhe do të shëndru e shmëri. Dhe njëtë kështu edhe në surën Maric, ajeti 5, dhe në surën El Muzemmil, ajeti 10, fasber, sabren gjemilen, wasber alama ja kulhune, vah, gjurë, hom, hegjren gjemilen, dhe duro, se shfar lomotisin, dhe largohu. Bën hijret, shprogramohu, me largim të mirë, paron, si. Mos më shikoni mua, unë kam dalur me ju ndihmuar, nuk është letë, por ju nuk keni nevoj me dalë hotazi, për vetëm të ata që janë në frekuencat njëta, ju mund të përhapni dijen informacionin e sotë Kur'anit, sepse zëdhënësit e dëgjohet janë kudo në për familjet e juaja, dhe kanë akses sa me shkaktuar kokëqarje dhe grindje familjare. Pra, unë asolla informacionet nga Kur'ani aty ku na jetë të sureve të ndryshme përmendet rënja e fjallës Gjim, Mim, Lam, 11 herë në 7 format të ndryshme. Dhe askundi nuk e pomë se Allah është Gjemilun dhe do Gjemalin. Inna Allahe Gjemilun ju hibbë Gjemal, Zoti është i bukur dhe do në të bukrën. Si që thot dhe gjalli i gjamisë të tabakëve në Tiran, me ju impresionuar, me ju lomë për shtypje, se po ju kalzon se qëfar thot Kur'ani famlartë, por në fakt e ka tërbuar pasioni ti për fomë, dhe si me bo para prej fomës ti në mënyrë të gabuar, duke menduar se askush nuk do të dalë një ditë në Shqiptari, e ti thot se është artist dhe prodhim mediatik. E keni qartë, apo ju? Kretë kjo që ka paracita, në lidhje me tre gjerma, Gjim, Mim, Lam, ju duhet të ndaleni dhe të kuptoni pse në Kur'an edhe devja përmenet me këto tre gjerma,
si që ka kam demonstru pak më herët. Pak më herët se sa është e rëndësishme rënja, rënja e fjallës në Kur'an, me ditë se për çka bëhet fjallë, dhe tani kur ta kuptoni funksionin e devës, shfa funksioni krinë devja, atëre kuptoni pse sabri është i mirë, i bukur, pse për me qenë ndrymtar nuk është let, është e pesta në rënditje. El muslimin e vel muslimat, el mu'minin e vel mu'minat, el kanitin e vel kanitat, el sadikin e vel sadikat, el sabirin e vel sabirat. Do me thone pesta me qenë ndrymtar nuk është let në njerëzit. A do të pendohet edhe pas kësoj Elvis Naçi? Unë kam qef, por nuk besoj se ka guxim të apranoj Kur'anin, të largohen nga shefat e ti, dhe ti largohen videot blasfemuese nga YouTube. Unë ja kisha mësuar Kur'anin, por e kërkoj 90% e pasurisë të ti, që mi adhon Ministrisë Mbrojtjes dhe Sigurisë Shqipnisë, zonë po lomë të në gjatë jeta shqiptarë, motra e vlezër, ku do të që përmemni, frim, dhe tjetra do tjetë më e mirë se sa kjo sonte që paracita dhe mos harë.